A pessoa não escolheu na tua Kendra. Na tua Kendra. E tua Kendra não te reza a to. Você não escolheu na to. O que é que eu não vou na roga? Você é do na roga to? Eu estou com a vida na treta, você não vê. Po ku flet i kurri ti? Nuk u kapi një përse për përra. O shko, sa ftoft, më sritë anime këte ftoft, o shumë ftoft. O shumë ftoft. Po më e ku sritë e të më se, ka në graqin dhe. Ja. Ku në graqin. Do të shkosh t'i këtoj qendra... Do të shkosh pa tjedo, më sritë vetëm. Nuk ke pension, nuk ke pension ti? S'kam pension, që pension që mirë. Se... E me mjetë ku se s'mi dhe koka në e qëqë. E ka të t'la shkoka në se, e më dorën dhe koka shmi dhe koka. Duhet shkësh e teva tjetër, se shumë fëtot, më sërim fëtot. Dhe bënë në marësi fëtot? Ta. Marësi, brivi, jënë trapa dhe. Ti nuk shko se të kërkojnë lega to, nuk e pension ti? Nuk kam pension për në qërë. Ja një që bukë një apë në të të nejë, e me... Në me për përgjithë zë të japë në vetë. Ti ke nevojë urgjent me shku atje, të do të shkësh pa tjetër atje, do të... Sa shumë fëtot. Po do të flasin e një të të qëtë, që të flasin të përgjithë. Do të flasin e një, no? Po. Do të flasin e një, se një famën një për bashkë, e me... Sta me një i këtë... Do të flasin e një rësë. Për njëvë në klasë që një mëjtë, të me? Po. Ja, për një me të një të një që mëjtë, në një një që mëjtë, në putën komës në një një. Kam në bandicitin dhe që më në dhe e parë, në që në bandicitin. Qa ke? Jesë mund? Jo. Shkam në komës sofa të e një të një të një një gjatë. Një mësë, zarë gëllëm të punë. Olin e një porë, vetëm... Dhe që në gjithë është që e vitin, a? Ha?